E, do bëjmë sikur flem gjumë tokë Nga iku dreqi, po nga iku. Hajde, bëjmë sikur flem gjumë tokë të gjithë. Po, po, Hajde shtrimi shtrimi këtu. gjithë. Se naldo, hajde shtrimi tokë. Se naldo shtriu në tokë. Në tokë. Kapë një jastik. E kemi lënë sikur jam të flet në gjumë këtu. Jo, po shtri aty ma ro punë, valla, me rroba me gjitha. A mund të shtrihem divanën se gjyno? Jo, në tokë, tokë, se është, është, ashtu është kodi. Ashtu është sfida, do. Sfida. Sfida. Kujdes. Të vi të rjafë me të jem Ku mbrapa është aty ku jam? Ku jam? Ku mbrapa? Ku mbrapa, bravo. Po, edhe shtriu për mbrapa. Po, dhe jas, dhe atë xhupin si jastek dhe jam në rregull. Do bëhemi si dreqi më. Kur të vijë ai do të them unë. Vëre xhupin si jastek. Jo, po Kur të them jec, bo sikur flej gjumë. Ah. Vëre te koka, vëre te koka. Jo, po se bësh pis. Pa çat pisën, po se tu. Po, ne kemi shkelur. Unë klahet më. Sa kemi fut budallik. Të i shohim të qeshim me lot, ma po. Iliri të e mbot, bra. Iliri ka Do ta ndjek Ilirin akoma. Po bre, ku ti je nëpër shtëpi? Ndishe pa i folur. Ku ti je nëpër shtëpi do ta ndjek. Ndigje pa i folur. Ku ti je do ta ndjek? Do të gëndosh që ta ndiqej atë. Ku po shkon? Do ndjek Ilirin ku Do ti të je? vi vetë, do të vi vetë, do të vi vetë, do të vi vetë, opka. Opa. Po? Do të vi vetë. Kështu është loja? Po po e ndoj se e kupton ai. Do të vi vetë. Po sa e ndoqë mirë. Ulu, ulu po duash një herë. Ulu po Se duash ajo, një herë. ajo e çmen më Ke shumë. divanin mbrapa. Ajo e Jo, më do vi do e flej kupton gjumë shumë me lojë, Ah, po Okej, çon super. Shko ulu. Sa sa të shikojmë lëvizje mbyllim sy direkt të ta. Ana vezullon. vetë. Vetëm nuk shoh më fare. Yes.